Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pajgjurm këtu në Report TV ku mesditën e sotme do të sjellim dy histori. Në fakt do të ripërsërisim një histori sepse vetëm përpara pak ditëve një qytetar nga Gjirokastra na solli disa foto të një zonje që ende i rrugëve të këtij qyteti, një zonjë që tashmë është identifikuar por nuk dihet se kush është familja e saj. Regjia do më ndihmoj me foton e Farosete Mesitit. 63 vjeçari e dashumiq, vend lindja Dobrenj i Lushnjës. Ndërkohë që qytetari nga Gjirokastra na ka sjell edhe video të plota të kësaj zonje, e cila prej disa muajve endet në rrugët e qytetit të Gjirokastrës, por nuk dihet familja. Zonja ka probleme shëndetit mendor dhe nuk dihet se të dhënat që ajo i jep her pasere në përqytetar të ndryshëm të Gjirokastrës bien në ndesh, nuk janë të njëjtat, ndaj ne kemi pikërisht një certifikat të saj, ku kemi emrin e saktë, quhet Farosete Mesiti, është 63 vjeç dhe vendlindjen e ka fshati Don Brenj i qytetit të Lushnjës. Vetëm pas pak do ta risjellim në fokus të histori, pasi kanë mbritur disa informacione dhe stafi i emisionit Pajgjurm ka bërë edhe disa kërkime me shpresën për të gjetur familjen kësaj 63 vjeçare. Por mesditën e sotme dashumish do të sjellim një tjetër histori humbje, do të flasim për një 21 vjeçar nga Kuçova, ai quhet Edison Bako dhe ka humbur zhollë kontakti me familjen në datën 5 shkurt të këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin Edison Bako. Si jeni duke parë foton e tij? Në 5 shkurt të këtij viti, pra vetëm përpara 3 muajve, ai ka telefonuar në familje, ndodhej në shtetin gjerman dhe nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin Edison Bakos. Me mua në studio janë prindrit e tij, Myslim Bako, babai dhe nëna Sofie Bako dhe i përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Që prej datës 5 shkurt nuk keni asnjë lloj kontakti me djalin tuaj. Po. Ai telefonatën e fundit që ka realizuar me ju ka qenë mbrëmjen e 4 shkurtit. Ju ka treguar çfarë ka thënë në telefonatën e fundit? Punoj, punoj. Jam punë edhe ku morën ndonaj. Ku morën? Në çfarë vendi të Gjermanisë ndodhej? Nuk. Jo, nuk e tregonte. Nuk e tregonte. Pra ju nuk dini qytetin se ku jetonte djali juaj. Mirë, vetëm pas pak ne do të jemi bashkë, do keni minutat televizive në dispozicion për të rrëfyer historinë si humbët ju kontaktet me djalin tuaj 21 vjeçari i cili kishte mbritur në shtetin gjerman dhe çfarë dyshoni ju. Por më lejoni të jap një tjetër lajm të fundit vetëm përpara pak minutave në webin ton shqiptaria.com u postua një lajm ku flitet dashumiq për dy turistë të huaj të cilët rezultojnë të humbur në zonën e Valbonës. Ndërkohë që më ndihmoi regjia, 4 turist humbi rrugën, në fakt në Valbon, 2 gjerman bie në gremin dhe lëndohen rënd policia në kërkim të tyre. Ngjarja e rënd ka ndodhur vetëm përpara pak minutash në shtegun që të nxjerr nga alpet e Valbonës në ato të Thethit. Ndërkohë që do vazhdoj ta lexoj lajmin. Grupi turistëve përbohesh nga 4 persona, pra e tham, 2 prej të cilve ka rënë në humner, por për më shumë detaje, sepse pas kemi edhe një njoftim të policisë që është postuar tek webi shqiptaria.com, unë do të kem kolegun tim në Shkodër, Ergys Kavaja, për më shumë detaje dhe përshëndes me njëherë. Ergys, përshëndetje. Po, Deta, përshëndetje. Atëherë sa po jemi informuar për lajmin që 4 turistë, dy prej të cilëve tashmë janë gjerman dhe janë të zhdukur në zonën e Valbonës dhe dyshohet se kanë rënë në humner. Po, Odeta në fakt është një ngjarje e cilës regjistruar rreth orës 13 në shtigje që lidh Thethin me zonën e Valbonës. Faktën informacionet që unë kam nga policia e Shkodrës bëhet fjalë për një zonë të thellë mes qarkut Shkodër dhe zonës së Valbonës në zonën e Tropojës. Dhe gjithë ato të paktën nga sa kemi mësuar nga policia e Shkodrës, ka qenë një njoftim që është bërë nga banorët të zonës së Thethit në policinë e Shkodrës dhe në policinë e Tropojës, cilët kanë njoftuar për zhdukjen e turistëve, të cilët dyshohet se janë rrëzuar në një humner. Dy prej cilëve kanë arritur të mbijetojnë, se këtë grupi ka qenë prej 4 personash, dy të tjerë janë rrëzuar në humner dhe nuk është e katë dhëna për gjendjen e tyre shëndetësore. Dyshohet që janë gjendje të rëndë shëndetësore, duke pasur parasysh për lartinë e madhe nga ku ato kanë rënë, por në ndihmë të tyre janë dërguar forcat policisë, banorë të zonës, specialistë zonave të mbrojtura, të cilët janë drejtuar këtij shtegu të thepistur malor pikrisht për bërë të mundur nxjerrjen e këtyre personave nga humnera ku ata kanë rënë. Paktën me informacionet që unë kam, është nisur një helikopter nga Tirana në drejtim të zonës së Valbonës dhe Thethit për të bërë të mundur gjetjen e këtyre dy turistëve gjerman, të cilët
paktën informacione që un kam, ato ishin prej disa ditësh në zonën e Thetit dhe sot kanë bërë shtigun një prej shtigjeve që frekuentohet nga turistët e huaj nga Thethi në drejtim Balbonës për të shijuar bukuritë e Alpeve, por fatkeqësisht ato janë vëzhguar në Jumner dhe ndodhin gjendje të rëndë shëndetësore. Dhe nga 4 turistë, 2 kanë shpëtuar fatmirësisht, ndërsa për 2 të tjerë nuk dihet. Kanë rënë në Humner, tashmë kanë nisur kërkimet edhe nga ana e policisë në teren, por për shkak edhe të pozitës gjeografike të terenit në zonën veriore të Shqipërisë, ende nuk është arritur për t'u gjetur. Po, Deta, kjo është ajo që pare ne kemi vizit mësojmë dhe në këto momente. Tereni tet i tepisur, zona malore, kjo në vështirësi edhe për grupin e kërkim shpëtimit që janë nisur nga Shkodra, por edhe nga banorët zonës në zonën e Thetit, edhe nuk është arritur që të gjenden persona të cilët kanë rënë në Humner, edhe pse paktën tashmë dihet që janë turistë gjermanë të cilët ndodheshin në Thet për një vizitë turistike. Ndërkohë, Ergys, nuk e di nëse ke informacione, këta 4 turistë ishin me guid, kishin ardhur në Shqipëri apo në mënyrë të pavarur vizitonin Alpet e vendit tonë? Jo, ato kanë qënë në mënyrë të pavarur, kanë qënë turisti dhe kanë qëndruar në Thet dhe gjaditës sotme kanë marrë këto iniciativë personalisht për të bërë edhe shtigun që lidhë Thetin me zonën e Valbonit. E qartë, të falenderoj Ergys për këtë raportim. Isha me kolegun Ergys Kavaja, ndërkohë dashumisht tashmë do të fokusohemi tek historia e Edison Bakos, 21 vjeçari nga Kuçova, i cili humbi zhollë kontakti me familjen e tij pikrisht në Shkurt. Në fillim të muajit Shkurt të këtij viti kanë kaluar 3 muaj dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e të rijut nga Kuçova në shtetin gjerman. Kam nënën dhe babain në studio, por përpara se të nis intervistën me ta, ne do ndjekim një material, një kronikë që ka përgatitur gazetari Jon Frear Drista dhe rikthehemi në studio. Gjashtë Shkurt 2022. Dy prindër nga Kuçova prisnin me angst që pas zileve të telefonit të dëgjohej një alo, mirë po kjo përgjigje nuk erdhi asnjëherë. Myslym dhe Sofie Bako, një ditë më parë, më 5 shkurt të vitit 2022, kishin folur me djalin e tyre Edisonin, i cili ndodhej në Gjermani, por nuk e kishin menduar sa ajo telefonat do të ishte e fundit për ta. Edison Bako është 21 vjeçari që rezulton i humbur për familjarët, pa mbaruar ende shkollën e mesme. Edisoni vendosi që të emigronte sikundër kishin bërë të gjithë shokët e tij të ngushtë gjatë sezonit të verës në vitin 2021. I riu nga Kuçova punoi në shtetin grek dhe në shtator u kthye në vend lindje. Kishte planifikuar gjithçka e pavarësisht mosdakordësisë së babait. Më datë 27 shtator u dhëton drejt Tiranës, ku me vete merr të gjithë dokumentet dhe shumën e parave që kishte grumbulluar nga puna në Greqi. Ditën e fundit të muajit, ai telefonon prindërit dhe i thot se kishte mbërritur në Gjermani, por pa i thënë se në cilin qytet. Edisoni jetonte në një banesë me disa djem nga qyteti i Kukësit, por nuk tregonte se çfarë pune bënte. Në fillim të vitit 2022, ai arrestohet nga policia gjermane, pasi kishte shkelur afatin e qëndrimit 3 mujor, ndërsa qëndronte në një kamp në pritje për t'u kthyer në Shqipëri nga autoritetet. Edisoni mundi të largohej nga kampi dhe mban kontakte me prindrit e tij, ku i njofton se edhe pse kishte shkelur afatin e qëndrimit, ishte i vendosur që të mos kthehej më natë. Telefonata më 5 shkurt të këtij viti ishte komunikimi i fundit i prindërve me djalin e tyre, për të cilin nuk kanë më asnjë informacion. Kjo është historia e Edison Bakos, dashumish, dhe ndërkohë do ta nis me ty, zoti Myslim, për të kujtuar dhe njerë datën 4 shkurt. Në mbrëmje të datës 4 shkurt, a ju merë për erë të fundit në telefon, dhe më pas telefonit i rezultoj fikur. Dhe prej 4 shkurtit dhe deri më sot, ju ende nuk keni një informacion se çfarë mund të këndodhur me fatin e djalituaj në shtetin Gjerman. Nuk e di, foli me ju, me babajnë, apo me nënën? Me dy folën. Me të dy. Edhe një nipqe. Edhe me nipqe. E kemë të shtëpia. Çfarë? Sa zgjatja e telefonat, çfar ju tregojnë atë telefonat? Nga 2-3 minuta foli, nuk u fali. Po vina puna, tha i, dhe u mora njerë, tha i. Po vete shpithi. Po? E ba, sa dhe jakë. Ju flisit vetë me telefonat, apo edhe me video call, në përmjet Facebookut, pra e shikonit imazhin e djalit? Apo... E shikonit. Por, si ka mundësi që prej shtatorit, deri në shkurt,
që ai humbi, ju nuk e mësuat asnjëherë qytetin ku jeton të djali juaj. Kurri, nuk të regonte. Po? Nuk të regonte. Punoj, punoj. Me shok, na janë në tërpoja, dhështë. Na puka, dhe në thështë në tërpoja ndërë. Nuk të regonte, shë, fare. Ku nisë për herë të parë djali, drejtë shteti Gjerman, si unë nisë, qëfar ju tha? A i iku, erdi fletin në Tiran, nuk e di me që a iku, a ne nuk të gjenje, vajte në Gjermani. Në Gjermani a iku në Belgjik, neti një muj në Belgjik. Po? Iku në Belgjiku, yri në Azil. Në Azili neti dy javë. Në Belgjik. Pra, fillimisht djali juaj ka shkuar në Belgjik. Po. Aty ka kërkuar Azil. Po? Po? Neti dy javë aty. Bëj fjalë për çfar kohe kur u nisë për në Belgjik? Ja, to, në 27 shtatori. Në 2021, në shtatorin e vitit kaluar. Pra, që ta kuptojmë qartë, Edisoni u nis për herë të parë drejt Belgjikës në shtator të vitit kaluar. Po? Neti dy javë atje, doli, kishte vajtë prapë në Gjermani. Në Gjermani, lafosëm, tre kemi lafosë, lafosëm në darë në ora 19, kështu që. Me një qupë e kështë fikur telefon e ajo që është në Greqi, ishte në gjumë. Kështë lafosëm e këta tjetë që e kam të pelem. Edhe me neve, edhe kishin dhe një një që aty në, u të thosh 2-3 minuta dhe e mylli. Dhe dherë atere, dherë më sot, ne nuk dim as një gjë. E kuptoj, momenti që djali u nis nga Shqipëria drejt Gjermanis, çfarë ju komunikoi ju si prindër? Mua më tha ai do ikin, unë i thash jo. Ai u ngrit, vajte dhoma. Djali ju tregoi të vërtetën që donte të largohej, po do iki tha. Më tha mua edhe do ikin, më thash mos ik. Ai vajte edhe me tia, u ngrit në orën 4. Iku, takoj me neve sot. Se unë thash mos ik. Si baba nuk komunikove dot me djalin që ai do largohej në Gjermani, por ai nuk njihte asnjëri në këtë shtet. Besoj që ai nuk do largohej vetëm. Do largoj me personat të tjerë. Neve thoshte vetëm ai. Vetëm na tha neve. Do ta marr guxim. Ishte hera e parë që ai dilte jashtë Shqipërisë? Po po. Po ja një herë vajte në Greqi, një herë. Edhe i më që vajte këtë dy herë, s'ka dalë që nuk e kam asoj çun ju. Pra ai ka qenë përpara në shtetin grek. Po po. Në Greqi ka jetuar aty dhe ishte kthyer nga Greqia. Po novi 2 muaj të sezonës aty ai domatet që mlidhin aty. Bëri lekët, edhe tha do ikim në Angli, në Angli sikudo, u kthye. Po. Po në Belgjik, në Belgjik në Azil, në Azil i që ta kuptojmë qartë, të lutem, zonja Sofie, më dëgjoni me vëmendje pyetjet që ta kuptojmë dhe ne qartë historinë. Pra, djali fillimisht është nisur për në Angli, jo për në Belgjik. Jo në Angli. Për në Angli. Po pra, që ta kuptojmë qartë, në mënyrë ilegale, fatkeqësisht siç ndodh me shumë të rinj shqiptar që duan të hyjnë pikërisht në Londër, ëndra e çdo shqiptari që të vë aty në këtë vend, kështu ka dashur dhe djali juaj. Të emigronte në mënyrë ilegale, kundrejt një pagese. Ai nuk mbërriti dot në Londër. Ma tregoni ju këtë histori, se unë nuk e di, prandaj po ju pyes. U kthye. Jo, u kthye, vajte deri në atë Belgjik, aty ende ndi. Nuk kaloi dot për të. Nuk kaloi dot edhe u kthye në Gjermani. Po. Dhe aty ka qëndruar. Ti thaj, fillo punë thaj. Mirë thamë. Po ju me djalin keni pasur kontakte, besoj. Ja 3-4 vjet. Jam i sigurt që ai ju ka treguar se momenti që do nisej për në Angli, a i ka paguar atë shumën e parave që të hynte në mënyrë ilegale, me kë ka diskutuar, me kë ka folur, unë besoj që ka që komunikimi ju keni pasur me djalin, se edhe në Londër nuk do shkonte i vetëm, se e kishtë pa mundur të shkonte i vetëm. Neve në thoshtë e vetëm e. Vetëm do iki, thë. S'kam shok, thë. Nuk ishe kju në një komunikim të afërt me djalin, keni patur në një problem, sepse... Ore, me mua mërzit dhe që i thashë më marë thik, e së mire muaj, mirë të qupat, motrat. Motrat e ti. Mirë të dhe këte, një dy e lafosin me mua. Dhe i thoshin e komi, nuk o me qupat, që vëkon mikon me mua. Se zinë të përdojnë me telefonin. E, na jo. E qartë. Por me motrat e veta, qëfar të rgonte? Ja, punoj, punoj. I thoshin dhe nem numrat e qunave, ku që aveni ri, që u shtek, jo, nuk jepte. Nuk jepte, asë një... Jo. Se nuk e kishe masoj të shunë, jo, deda. Asë të razon një logaqe me ullë. Nuk kemi asoj njerëzësh. Shikojmë drejtimin tonë. Edhe njerëz se nuk do të dëgjoj këtu. Nuk kemi asoj, shikojmë drejtimin tonë, shikojmë punën tonë, them. Nuk e kishim çunë rrugaç, e kam abetin. Se çka ka bëra ne, nuk e di. Me çuna. Nuk e bezdisur. Nuk e kishin të bezdisur, as për një gjë. Ishte njëri qetë, shikonte ballin e vet, punën e vet, i thoshim neve vinte.
por që si ai pak informacione ju ka dhënë, se më kjetonte në shtetin Gjerman, çfarë pune bënte, me kë ndante që ranë, se ka që pak informacione ju jepte? Pak të rëgonte. Po ju çfarë dyshoni si prinder? Pse i nuk të rëgonte të vërtetën? Pa. Çfarë të ke që ka të rëgosh qytetin se ku jeton? Pa. Pse nuk e të rëgonte? Po, ku ndinë në shkredit? Po ne duate, së të rëgonte. Ta dinë. Ju vetë çfarë dyshoni si prinder? Po, mund të tjetë kapër. Mund të jetë brenda. Ku di që në shkredit? Ndërkohë, unë dua të lidhem me një nga vajzat tuaja, me që ato kanë pasur kontakte të vazhdushme me vllajin e tyre, dhe ndoshta ato kanë më shumë informacione edhe detaje, sepse ju më treguat që nuk dini ta përdorni mirë telefoni dhe shumë pak herë keni folur me djalin. Nuk e di nëse e kemi numrin e një prej vajzave, do më ndihmoj dikush nga stafi të vi në studio dhe të marri numrin e telefonit, të marri telefonin e zotit Muslim, ndërkohë mund ta nxjerrësh numrin e zotit Muslim, që të bëjt gati frarë të rista për ta marë vajzën. Me së nxerë dhe jo. Je gjë vete. Numër telefonit të vajzës? Me mozën. Me mimozën, do mi demi. Keni një numër telefonit të mimozës? Ty se nuk e di unë. Ndërkohë që kolega ime Elda Lamja më shkrua në këto momente që janë gjetur dy turistët e huaj, lajmi që sa po dham pak më parë, ku bësh fjalë për dy turistë huaj, dy shtetas Gjerman, të cilët kishin rënë në Humner. Dy të tjerë fatmirësisht kishin shpëtuar, por sa po kam bëritur lajmi nga kolegu Jon Ergysi, i cilit ka treguar se sa po janë gjetur. Vetëm pas pak do bëj lidhje sërish me kolegun tim për të marrë më shumë detaje. Fatmirësisht u gjetën dy turistët e huaj. Mirë, atëherë do të vazhdojmë me historinë e Edison Bakos, sa të bëjmë një lidhje telefonike dashurmish me motrën e tij, e cila ka pasur kontakte të vazhdueshme me vllajin në shtetin Gjerman, me shpresën për të mësuar ndonjë detaj më shumë se nga ajo. Regjia të më ndihmoj me pasaportën televizive të 21 vjeçarit nga Kuçova. Quhet Edison Bako dashurmish. Ka humbur zhollë kontakti. Më falë, t'ju bëj një pyetje, kjo foto, sa vjeç ka qenë në këtë foto? Po më me këtë... Me këtë telefon. Sa vjeç ka qenë të kjo foto? Se nuk më duket 21 vjeç në këtë foto. Më duket shumë i vogël. Këtu ka qenë 17 vjeç bëri pasaportin ai. 18, ku më shmoshëm. Plere pasaportin, që 5 vjeçare është pasaporta. Po. Ai tha marojë. E ka bërë 2017. 2017. Nuk kemi ndonjë foto të fundit të djalit? Nuk kemi, jo. Nuk dilte. Ja, që është pasaportë. Nuk dilte. 2017. Se do ishte shumë mirë të kishim fotot e djalit, por rrjetet sociale, ai përdorte të djalit. Nuk dilte as Facebook, por fare, fare, fare. Jo, ju e kuptoj që nuk keni adresa, por... Këto i morën në Facebook, ato. Qunat. Pra, djali ka një rrjet social Facebook, djali vete përdor Facebookon. Mirë, do të lidhemi në këtë momente me mimozën, nuk e di, regjia të më japi një konfirmim nëse e kemi mimozën, do bëhet gati kjo lidhje telefonike me mimozën, ndërkohë i jap dhe njërë të dhonat, Edison Bako dashumiq, është vetëm 21 vjeç, vendlindja Kuçov, ka humbur zhollë kontakti me familjen e tij në datën 4 shkurt. Në 4 shkurt ka qenë telefonata e fundi, ndërsa në 5 shkurt telefoni i tij ka rezultuar i fikur. Ndërkohë nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Edison Bakos, që prej 5 shkurtit të këti viti ka kaluar 3 muaj. Nuk dihet qyteti ku ka jetuar në Gjermani, unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në shtetin Gjerman, nëse kanë informacion për Edison Bakon, e kanë njohur më parë, janë të lutur të lidhen me emisionin pa gjurmë, pasi ky 21 vjeçar nga Kuçova prej 3 muajve rezultoni humbur për familjen e ti. Më treguat që pasaporta i mbaroi, sepse e kishte nxjerrë në 2017 dhe ku ka qenë në shtetin Gjerman, i kishte mbaruar. Çfarë ju tregoi? Më kap, më thaj, më fut në brenda. A, pra, djali është ndaluar njërë nga policia Gjermane. Në një një të ditë. Qëfar date, muaj? Pasi, vëmë vesh në e se... Ku është e di që në ndodhë e këshu? Po, a i ndaluar njërë nga policia Gjermane dhe qëfar ndodhi më pas? Në një një 7-8 ditë dhe do dalë, thaj. Por, gjatë atyre 7-8 ditëve, ju patët komunikim e djalin? Patë. Ku ndodhesh djali? Gjermani, thoshte? Jo, në Gjermani po, po institucionet ku e kishin vendosur djalin. Më zuri edhe kjo, thaj, për kjo smundje që kje, thaj. Kush së mundje? Virusin. Virusin, COVID-19. Ishe me një dhoma tje, izoluar. Nxirë dhe to, aji, ja këtu, thaj, në lënë një 7-10 ditë, thaj, dhe pasen në më nxirin. Po, po në momenti që e nxorën, qëfar i kishin komunikuar?
S'na tregonte. Për ia dësim besoj. Sa jetonte në mënyrë ilegale. Ilegal. S'na tregonte fare. Jo, a ju ka treguar se ju ma keni treguar ma këtë pas kuintave. Kështu që mos mbani rezerva, ju lutem, le të flasim për të kuptuar qartë historinë. Momentin që djali u ndalua nga policia gjermane, ai u vendos në një azil për shkak se ishte infektuar nga COVID-19, i izoluar për 2 javë dhe në momenti që mbaroi izolimin, ata i kishin kërkuar riadhësimin. A jam e saktë dhe korrekte për këtë që po them? Po, po. Atëherë çfarë ndodhi? Çfarë i tha djali? Domethënë mos ma bëni kaq të vështirë intervistën. Flisni që t'i kuptoj qartë për historinë, të na kuptoj dhe teleshikuesi që të na ndihmojë me informacionin. Po, edhe për pasaportën tha ai. Atia tha ai, mbaroi pasaportën tha ai. Na jo më morën me brenda dhe që edhe kjo virusi tha ai edhe. Po. Do ma një 10 ditë, do më zirin, thaj. E në zori, thaj, ja. Ti qëfar i that, kur a ju tregoj pikrisht të gjëra, që policia italiana, më fali, Gjermani, kërkoj të rria dësoj, ishte me Covid, ju qëfar i that, djali, qëfar biseda bët? Ja më brena, thaj, do dalë për 10 ditë, thaj. Po? Nuk o lafësëm shumë. Gjithmonë, këshu e kini pasër komunikimin me djali tuaj? Së zgjaste. Ka që të ftot? Së zgjaste. Po pse? Nuk e di. Pse kjo marrëdhënie ka që ftohtë me prindërve me djalin? Ti si nën? Nuk mirë telefona, edhe ngrihi që ishte ai, nuk na mirë. Ja, tek ai, nuk më mirë të vol. I thoshte punata, merre babi, mam, po çat të. Ajo mirë, atë e kemi në lomë. Ne jeni te keni lodhë qysh atë, fare nuk mirë. Nuk e kishte telefonin të mirë. Shpeshherë. Mirë, të përshëndesim pra pak Mimozën, vajzën tuaj. Mimoza, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje zonja Obeda. Në Greqi jeton vajza. Atëri, po, të dëgjoj shumë qartë. Jam në studio me babain dhe nënën tuaj dhe jemi në kërkim të vllajt, të Edison Bakos. Do mundohet të regjia që edhe ti ta kesh zërin tim dhe të më dëgjosh qartë, sepse është e rëndësishme që pyetjet që do të bëj të zbulojmë disa detaje se ti ke pasur komunikim të vazhdueshëm me vllajin tënd. Prindrit shumë pak herë kanë folur gjatë kohës që ai ka qenë në shtetin gjerman. Ju kujtohet telefonata e fundit që keni pasur me vllajin? Telefonata e fundit në kërë shkurt kanë folur me vllajin. A, ju keni qenë e fundit që keni folur me vllajin? Po, në kërë shkurt një darke, po orë nuk e mbaj me. Po. Po? Po, edhe i thoje, blujnë në gjithë mund që a bërë një rjenë, blujnë për se, po këti me rati, dhe mani se janë shumë mirë, se nuk e nuk shumë të gjithë mund në për telefonet, edhe më shkonde, jam mirë, okej, më vendë në gjithë mund, edhe ta shumë mund, që a për në bërë, a i nuk më të rrote se ta për në bërë, më për se që përnoj. A ju të rëgoj? Më plasë të shërë, dhe të marë një dhe ditë, një dhe ja. A ju të regoj se në të shfarë vëndit të Gjermanisë jetonte? Nuk të regoj gjatë në Gjermani, jo. Por kure pyësje besoj se ishe motra. Nuk më të ashtë e gjemë. Nuk më të regoj të vendin. Sepse lindin pyëtjet dhe ka plot dyshime, a ka që më vërtet në Gjermani vla juaj? Në Gjermani, kemi vojnë në Belgjik. Që ta verifikojnë. Që ta verifikojmë, Mimoza, që ta verifikojmë nëse ka qenë Gjermani, a ke folur ndonjëherë telefon me vllajin, a kishte ai një numër gjerman? Jo, nuk kishte numër, vetëm WhatsApp me numër, dhe WhatsApp me numrin e Shqipërisë kishte ai. Ah, funksiononte me numrin e Shqipërisë. Pra ai nuk ka pasur një numër gjerman dhe këtu linin dyshimet. A ka qenë vllai juaj në Gjermani? Numër gjerman nuk kam pasur. Unë dhe prindri nuk kemi pasur as motra. Se nuk ti, numër kishtaj, pa nuk na jifte numërin edhe. Po si ka mundësi që një 21 vjeçar të mbaj ka shumë sekrete ndaj familjes së ti, ku deri tek numëri personal që mos të epi nënës dhe babajt apo motrave? Nuk të ndi, a i që një djali mbyllur, nuk lëviste, s'kishte shoqëriat, nuk e di me qa u lisa ndaj, nuk e di na gjithja ta shokë, te pjësim sa ti quaj shokët, nuk të regonte. Ndërko, a i nuk ka të rëguar asë me këndante që ranë? Jo, nuk e të rëgonte, jam me sa shokë, më thoshte, po shokë ti që nga kukë, si nga puka, thoshte, jam të ndryshëm, dhe. E qartë, pra, vlaj nuk ka dhënë asë një loj të dhëne, asë një loj detaj me këj jetonte në të shfarë qyteti të Gjermanisë? Jo, me jetoj me sa shokë, thoshte, po, asë emra, asë nuk thoshte asë një gjë, vetëm i rri me sa shokë, po nuk e di nga i gjeti këta shokë, nuk thoshte asë një gjë.
sepse në këtë momente janë shumë shqiptarë që jetojnë në Gjermani që janë duke na ndjekur dhe kanë bërritur një foto nga një kamp gjerman ku dyshohet se në momentin që është arrestuar vllai juaj nga policia gjermane dhe ka qenë infektuar me COVID-19, është vendosur pikërisht në këtë kamp i izoluar, se padyshim në atë kamp ka pasur dhe shqiptarë të tjerë. Në kamp zonja Deta më dëgjon? Të dëgjoj shumë. Në kamp që 10 ditë, 2 javë e mbajti atje edhe pastaj doli ajo. Në Francë? Në kamp. Në kamp. Në Francë, jo në Francë, jo në Gjermani. E pra, se gjuva Francë. Në kamp. E qartë, por në momentin në kamp. Ndërkohë edhe pasaporta i kishte skaduar. Po, i skadoi, ka 6 muaj që ka qenë në Shqipëri. E qartë, por në momentin që ai të ka komunikuar si lajmi që i ka skaduar pasaporta, a të kishte thonë se si do vepronte, do vazhdonte të qëndronte ende në Gjermani, donte të rikthej? Çfarë ju kishte komunikuar vllai? Donte të rindë në Gjermani, ai donte të ikte për në Angli. Donte të ikte në Angli, unë i thoshem që mos ikë në Angli se nuk iket në kollaj në Angli. Me këtë do ikësh do kam një shok, po ku shok nuk e tregon tas shokun ai kush ishte. Nuk thosht asnjë. E qartë, pra, ëndra e tij ka qenë të bënte shumën e parave në shtetin gjerman, të punonte aty dhe me ato para të udhëtonte drejt Anglisë. Po, po, i thoshem gjithmonë mos ik, po nuk na dëgjovi, nuk e di, po me ndaj pra, kështu ka qenë qëllimi idealit. Por e kuptova, sepse ndoshta mund të ketë mbërritur dhe në Londër. Nuk e di, mua në kur humba kontaktin e fundit me vllain në datën 5 shkurt në mas 2 javë, 3 javë më ka ardhur një numër nga Anglia. Më mori unë që lova që ishem në punë e api çupa, po. Edhe nuk foli. Edhe zilja i vjet edhe sot, po nuk e ngre njëri. Nuk e ngre njëri. A mund të na i dërgosh këtë numër, ta provojmë në transmetim live, sepse të paktën mund të dyshohet që ai mund të ketë udhëtuar nga Gjermania, sepse ai gjithje ka kërkuar që të shkojë në Londër. Është munduar të punojë në Gjermani në mënyrë ilegale, të arrijë atë shumë që duhej për të përshkruar rrugën deri në Londër dhe ai mund të ketë mbërritur në Londër, por se çfarë pune bën në Londër? Unë këtë thjesht por e dyshoj sepse nuk e di. Ata shkuan në Londër apo është në Gjermani, nuk e di, por një numër më ka ardhur mua nga Anglia. Po, thjesht fakti që në telefonin tuaj ka mbërritur një thirrje me një numër Angles 0024 të jep akoma më shumë dyshime që mund të jetë vllai juaj që ka mbritur në Londër. Ndoshta unë ishe në punë që lloj që hapi çupa, i thash alo mami, ai nuk më përgjigj, nuk u përgjigj njeri. I bie gjithmonë, i bie burri, i bie kunati, nuk e hap njeri, nuk e di. Nuk përgjigjet në atë numër. Në fakt, duke u nisur nga eksperjenca në këtë studio që drejtoj shumë histori dhe flasim për të rinj që humbasin sidomos në Londër, janë të rinj të cilët fatkeqësisht futen ato shtëpi që quhen shtëpi bari, aty ku izolohen dhe punojnë, këtë dyshoni dhe ju. Po ne kemi dëgjuar, po nuk e di se ka janë di, ne nuk kemi edhe vlla, nuk e pata ashtu unë as. Ai shikonte punën e tij, ai nisë ishte djali i urt. E kuptoj. E kuptoj, por momenti që ai shprehte dëshirën. Fotot që janë atë ngjysmë i ka bërë në kur nxori pasaportën në 2018-ën, kurse aty që është me bluzë të kuqe që ka dalë në kema ka bërë deri në 2015-ën në vllaj, se mamaja dhe babi nuk mban mend. A, po janë foto shumë të hershme, ai është fëmijë këtu. Po, në 2015-ën ka qenë ajo foto aty. Po nuk kemi një foto të fundit. Ai ishte një vjet. Nuk bënte foto, nuk ishte i fotove, nuk as në Facebook nuk ishte foto, vetëm dhirte foto të tjera. E qartë, nuk ishte njëri që i donte fotot. Do të thënë albumin tuaj, fotot e djalit janë vetëm këto. Këto janë. A dhe ato janë. E qartë, ndërkohë momenti që ai shprehte dëshirën Mimoza që donte të shkonte në Angli. Po. Dhe në Londër, a ju kështë të reguar se kush persona do t'a priste në atë vënd, si do sistemoj në atë vënd? Shok, thoshe, po se na ishtë lidhë me këta shok, thoshe, ta i dhe në Greqin dhejti të ka allua, dhejti një muaj e gjysë, nuk e mbaj me në zemirë, edhe unë i thoshe jam ri, aty jam bush pasaporto dhe i kështi, mos i kë ande nga shok, se shok nuk e di se qa punë të fupin, ri në shpi, se jem mirë. A i thosht të unë shok më ka niku të tërë ande, unë gjela vetëm tu. Pretendon dhe do ikë për në Angli, nuk rrinte, nuk e di. E qartë, ndërko, Zoti Myslim dhe Sofie, mish shok të djalit i njithni në zone Kuqovës, ndoshta në njëri për tyre mund këtë i den.
e djalit tuaj, mund të ketë ndonjë informacion? Asnjë. Asnjë, askush? Asnjë shumë. A, nuk ka, po? Jo, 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 asnjë nuk kemi. Të dhëna, që ka thonë Soni, për shembull, shokëve. I keni pyetur? Po. Me kushurin, po, që ai është bërë? Gjithë. Se besoj me dika ai e ka ndarë këtë sekret, se s'mund ta quajmë sekret, që donde të largohej nga Shqipëria dhe të punonte, për një jetë më të mirë. Me askë nuk friste djali juaj? Nuk le ditë pa pyetur. Orë edhe ditë. E qartë, ju si motër Mimoza, duke ditur që keni folur më së shumti me vllain tuaj, ai ka qenë dhe në Greqi, ju vetë çfarë dyshoni? Se ndoshta ai mund t'i ndaluar edhe nga policia gjermane, mund të ndodhet edhe pas sekurave në Gjermani. Ne ende nuk e dim të vërtetë dhe pse dyshojmë që mund të ketë shkuar në Angli. Kam probleme me lidhjen telefonike të Mimozës, mirë do bëjmë i gati ta rimarim edhe njëherë Mimozën, ndërkohë nuk e di nëse regjia e kemi gati ato foto që ka mbritur nga një emigrant, pikërisht një fotokampi në shtetin Gjerman, ku dyshohet se ka qëndruar Edison Bako në momentin që është arrestuar nga policia dhe në atë kohë ai ka qenë i infektuar me COVID-19 dhe ka qenë izoluar për 2 javë në atë kamp. Nuk e di nëse e kemi, ju lutem anzirni në monitor për ta parë. Nuk e kemi. Mirë, shkojmë në reklama, të bëjmë i gati që të kemi gjitha materialet me shpresën që ndiqemi nga shqiptarë të tjerë në Gjermani që dikush mund të ketë qenë atë kamp dhe mund ta njohë Edison Bakon për të mësuar më shumë informacione. Reklama dhe rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe do flas pak për lajmin që dham në pjesën e parë për dy turistë të gjermanë të cilët figuronin të humbur, kishin rënë në një gremi në zonën e Valbonës, ndërkohë që kolegët tanë në teren në rrethe të ndryshme kanë njoftuar në këtë moment e lajmin që dy turistët janë gjetur, njëri prej tyre i vdekur, ndërsa një vajzë e lënduar dhe pritet në këtë moment ulja e helikopterit për të çuar drejt spitalit. Jemi duke parë edhe foton të siguruar nga korrespondentët atë, trupi pajet i turistit gjerman që është gjetur tashmë, ndërsa një vajzë re është e lënduar dhe pritet nga momenti në moment, helikopteri të mbëri për ta çuar drejt spitalit. Ndërkohë që unë do të lidhe me kolegun tjetër, Klodian Sako, që përfaqëson në zonën e Tropojës, e kam një lidhje dhe e përshëndes. Klodian, përshëndetje. Ndërkohë që redaksia po bëhet gati që ta kemi Klodianin në një lidhje, i cili sapo na informoi për lajmin, një lajm që është postuar dhe te shqiptarja.com, aty ku informohemi minut pas minuti, por Klodiani do na japi më shumë detaje për këtë ngjarje të rëndë të ndodhur ditën e sotme, ku katër turistë dashurmish, të cilët vizitonin veriun e Shqipërisë, dy ranë në gremin, ndërsa dy të tjerë fatmirësisht shpëtuan. Për shkak të terrenit të vështirë, policia ka mundur më në fund pas disa orëve kërkime t'i gjej dy turistët gjerman, njërin të vdekur, ndërsa vajzën të lënduar. Pritet nga momenti në moment të mbërin forcat në këtë vend, forcat e policisë, për të marrë si trupin e pajet edhe vajzën për ta çuar në spital. E ka në këtë moment e kolegun Klodian Sako dhe e përshëndes. Klodian, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë sapo informuan për lajmin që u gjetën dy turistët fatkesisht njëri i vdekur, ndërsa një vajzë e lënduar. Po, ashtu si shtatë edhe ju, pra janë gjetur të katër turistët gjermanë, për fatë të kejtë njëri ka humbur jetën, është gjetur i vdekur në gëminën Kura, në mes kufirit mes Valbonës dhe Pepit, të cilët kanë qenë duke eksploruar pra këtë zonë, pra duke kaluar nga Valbona për të shkuar në Pepit, por fatkesisht dy prej tyre kanë rënë në gëminë, pra një turisti gjerman i mashkullt, ka gjetur vdekjen, por edhe një turiste femër, pra, e cila sipas informacioneve që kemi është në gjendje të traumatizuar për shkak edhe të ngjarjes që ka parë, por edhe për shkak të asaj çfarë i ka ndodhur me bashkëudhëtuesin e saj. Gjithashtu mund të themi se dy turistët e tjerë të cilët kanë qenë, pra kanë qenë katër turistë, janë në gjendje të mirë shëndetësore, nuk ka ndonjë rrezik për jetën apo diçka të cilat të mund të sjellë probleme të tyre shëndetësore. Informacionat që kemi nga zona dhe nga burimet tona, mund të themi se gjetja tyre, por edhe kërkimi ka qenë tepër i vështirë, pasi të gjitha ata të cilët eksploruan din atë zonë e dinë se sa e vështirë është për të kaluar dhe për të ecur, por edhe për të ndërhyrë në raste të tilla, për të shpëtuar jetën njerëzish turistësh apo për të shpëtuar nga humbjet që pësojnë gjatë udhëtimit të tyre, pasi siç e theksuam edhe në edicionin e orës 15, ajo zonë duhet të udhëtohet patjetër
me persona guidë të cilët e njohin mirë zonën, të cilët i dinë shpijet edhe rrugët që të kalojnë pra nga Balbona në Thet. Pra, më themi se ka qenë tepër e vështirë, pasi edhe helikopteri që erdhi nga Ministria e Mbrojtjes, sipas informacionit nuk e di në këtë moment nëse kanë mbritur apo kanë marrë trupin e pajet të turistit, sepse ende nuk e kanë të informacion. Ka qenë tepër e vështirë për të urur, pasi dihet se terreni është i thyrë malor, ndërkohë që në anën tjetër, në anën tokësore, janë përpjekur forcat e policisë së Tropojës dhe të Kuksit, por edhe të Shkodrës, së bashku me ekipet e shëndetësore të Spitalit Rajonal të Tropojës, por edhe të Shkodrës, për të hyrë në rrugë, nëpërmjet të rrugëve të prashtigjeve, për të bërë sa më të mundur që të mbrrin në vendin e ngjarjes, për të bërë largimin e kufomës, por edhe të vajzës gjermane, e cila sipas siç thash nga burimet nga ata të cilët e kanë parë dhe nga informacionet e policisë është në gjendje të traumatizuar, por nuk ka ndonjë lëndim të rënd trupor që mund të shkaktonte ndonjë problem tjetër. Këto janë informacionet më të fundit që kam unë në lidhje me këtë ngjarje tragjike që ndodhi pra rreth orës 12:40 minuta në Altet e Shqipërisë, pra në Altet e Valbonës të Thethit, të cilat kohëve të fundit, sidomos gjatë kësaj periudhe, po frekuentohen shumë nga turistët huaj, por edhe vendas. Të falenderoj Klodian për këtë raportim dhe na vjen shumë keq që ndodhi kështu me katër turistët e huaj në vendin tonë. Shqipëria jon vërtet është e bukur, është për të vizituar, por sa e rëndësishme është të përdoren guidat në një terren që nuk e njeh, mund të ndodhi dhe kështu të humbasësh jetën. Mirë, kthehemi sërish te historia e Edison Bakos, së dashumish, 21 vjeçari nga Kuçova, i cili ka humbur kontaktet me familjen pikërisht në datën 5 shkurt. Në 4 shkurt ai ka folur për herë të fundit me prindërit e tij në Kuçov, por telefonatën e fundit e ka realizuar në 5 shkurt në mbrëmje me motrën e tij Mimoza që ndodhet në Greqi me familjen e saj. E kam sërish në një lidhje telefonike Mimozën. Mimoza, më dëgjon? Ndërkohë që Mimoza më tregoi në lidhjen e parë që i kishte mbritur një thirrje në telefonin e saj celular, një numër anglez dhe ajo ndyshon të paktën se mund jetë vllai i saj, sepse ai gjithnjë kishte shprehur ëndrrën dhe dëshirën se donte të largohej drejt Anglisë. Ndaj kishte qëndruar në Gjermani për të punuar, për të grumbulluar atë sasinë e parave dhe më pas të udhëtonte në mënyrë ilegale drejt pikërisht Anglisë. Ndërkohë që ajo na ka dërguar edhe numrin anglez, ajo thotë që zilja bie, por askush nuk përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Unë kam këtë numër në këtë moment, ma ka sjell Mimoza, do ta provoj në këtë me Tim Live, nëse dhe zilja bie, uroj që dikush të më hapi telefonin, të më përgjigjet. Është një numër i cili ka prefiksin anglez, 0024, por nuk e dim nëse është Edison Bako, 21 vjeçari që ne kërkojmë, apo ka qenë një rastësi, një gatërresë që kjo thirrje ka mbritur në telefonin e motrës të humbrit, pra Mimozës. Ndërkohë që e dëgjojmë se zilja është duke rënë, por që askush nuk përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Askush nuk e hap. Besoj që këtë gjë ua ka thënë edhe Odeta. Po, është kolega ime në këto momente, po. Kam një informacion ke dëshmitare në linjë. Informacion për Edison Bakon. Patjetër. Atëherë përshëndesim më njëherë dëshmitarin se ka mbritur informacioni i parë, do e dëgjojmë së bashku dhe mund t'i bëni pyetje. Atëherë përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, me kë flas? Jam një zoj me Shkodrës. Po, po, më tregoni. Kam një shoqe që një dialisa i ka punu para një vit, në Gjermani, mirë për kohët e funit të 3 muaj, nuk janë shtu i gjithë vasë së snanë, so ju ka thonë që jam në Gjermani. Shtu që një grupë shokësh, me gjitha djallin e shokës teme, kanë përfunu në Itali. Edhe për këtë djallin në Oma ka marvesh, dhe ka në bërkë. Edhe njerë të lutem, ju thjesht dyshoni apo e dini që në këtë grupë shqiptarësh ka qenë dhe Edison Bako që ne kërkojmë? Ja, nuk e di, për e di se kanë ka një grupë shqiptarësh. Po? Edhe kanë punu bashkë, pas 3 muaj a 4 nuk ka zbaj gjallë asaj me full me 3 në pëllet. Edhe kanë telefonë, kanë shku në Itali për me punu së të duke shpi barit. Së shpe jam në mrazinë dalë. E qartë. Që... Ju të shoni. Këtë mos kanë kënë bashkë, më interesu në Itali me shikju, me kërku.
e kuptoj, por thjesht ju keni dyshim duke marr parasysh historinë e aty marr parasysh se kanë kanë grup shokësh. Të shoqes tuaj që ka treguar për historinë e një grup shqiptarë. Urojmë që të jetë mirë Edison Baku, uroj të jenë mirë dhe ata shqiptar. Për historinë që na tregove, të falenderoj zonj. Haj, faleminderit. Faleminderit. Në fakt nuk ishte informacion zonja. E dëgjuat me vëmendje, ai tregoi një histori që ka ndodhur në të njëjtën kohë dhe në të njëjtin vend me djalin tuaj dhe ai dyshon se ndoshta mund të jetë ai pjesë atyre të rinjve shqiptar që kanë përfunduar në Itali. Ndërkohë që numrin anglez unë e ruajta normalisht Manchester. I përket pikërisht këtij vendi në Angli, po mundohem WhatsApp, Viber, mosari, por nuk i ka të hapura ky numër. Nuk i ka të hapura, ndoshta mund t'i gjeja të hapura, mund gjenim dhe një foto, ta verifikonim në këto momente, ndërkohë e ka Mimozën. Mimoza, të përshëndes dhe njëherë. Përshëndetit dhe një odeta. Numri që sa po na dërgove, ne me njëherë e kemi provuar, e kam provuar në transmetim live, dhe zilja bie realisht, por as kush nuk e ngre nga ana tjetër e telefonit. Zilja, vete zilja? Zilja po, bie, vazhdon të bie. Unë i bje për dita vete, për nuk e mre njëri. Gjatë dite që ka marrë dhe në mas dite, unë i ka marrë, nuk e atë njëri, nuk e ditë. Unë po mundohem në përmjet WhatsApp, Viber, por nuk ka. Këto aplikacione nuk i ka kjo numër. Nuk di që atë temë, zënjo deta, nuk e di. Unë uroj që tjetë vla juaj, ne do mundohemi tashmë këtë numër e kemi, do mundohemi t'i bijem, t'i dërgojmë mesazhe të thjeshta, ndoshta mund të marrim një përgjigje. Por nëse vla juaj na ndjek, na shikon, ke një mesazh për t'i përcjell? I them vllajt tim që të jetë mirë njëra të parë dhe të marrin prindrit. Na marrin telefon ta dim ku është, se i kemi 3 muaj nuk i kemi dëgjuar zërin. E qartë, e qartë, të kuptoj Mimoza. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje. Dhe të përshëndes nga Tirana. Zonja Odeta, faleminderit. Mirupafshim. Jeni duke parë fotot e 21 vjeçarit nga Kuçova dashurmi që ka humbur zhollë kontakti me familjen në 5 shkurt të këtij viti, vetëm përpara 3 muajve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Quhet Edison Bako. Në telefonatën e fundit i ka treguar familjes se ndodhej në Gjermani, por nuk dihet e vërteta. Në Gjermani apo në Angli, aty ku ai dëshironte të shkonte. Pra destinacioni fundit sipas Edison Bakos do të ishte Londra. Nëse ju keni informacione, njini, mos hezitoni, mund të lidheni direkt me studion e emisionit pa gjurmë. Unë vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund na shkruani dhe në faqen tonë Facebookut pa gjurmë Report TV. Zoti Myslim, nëse djali na ndjek, besoj që ke një mesazh për t'i përcjell. Ja, na marrin telefonin, falla fasin, bën një jetën si të donjë. Ti vetë si baba çfarë dyshon se mund të ketë ndodhur me fatin e tij? Ne dham disa opsione këtu në studio së bashku dhe me vajzën tuaj Mimoza, që ndoshta mund të jetë kapur nga policia gjermane, ndodhet në burg, mund të ketë përfunduar në Londër. Po unë për në burg e kam atë se atë zon njëri ka thënë ai mori pasaportë dhe ikë në Shqipëri. Ai serdi, vetë ka kapur brenda, për sikur. Ne mund të ketë përfunduar pas sekurave dyshoni jo. Ne të ndihmoj shoqë. Zonja Sofie? A shëtë në shëpë, në burgët. Kusë e shikon, kusë e një, të njoftojnë. A ty në dishojnë, nëse. U kap njerë aji, më t'i ka thënë e marri pasaport dhe ikë Shqipëri. Aji është regjistruar në shtetin Gjerman, nëse ka qenë gjithmonë në Gjermani, sepse aji është kapur nga policia, është dërguar në një azil, ka qenë i mbyllur për 2 javë për shkak të COVID-19, dhe është shumë e rëndësishme që të lidhe me ministrinë e jashtme këtu në vendin tonë, e cila lidhe direkt me ambasadën tonë në shtetin Gjerman për të bërë një verifikim. Pikërisht për djalin tuaj Edison Bako, një kërkesë të cilën me ndihmën e Fraardit ju do ta shkruani, ta përpiloni, do t'ju ndihmojmë dhe ne. Dhe ta dërgojmë pranë ministrisë jashtme për të marrë një përgjigje zyrtare edhe nga institucionet tona. Është shumë e rëndësishme. Por pas kuintave do të jetë Fraardërisa i cili do t'ju orientojë për veprimet që do ndjekim për të kuptuar nëse djali juaj ka qenë në Gjermani dhe nëse ka qenë në shtetin Gjerman, çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Unë ju falenderoj që u pata në studio. Ne do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit edhe ty. Falenderoj gjithë stafin dhe ty njerë. Ju falenderoj. Bëni kërkesa për djalin tim. Inshallah do Zoti e gjejmë. E uroj, e uroj dhe... Si gjithë shokët, si një qërë një vetë. Një mungon. Zotë Myslim. Unë e këptoj që... Zotë Myslim.
Do shta si ndo një iri që si që ndodhë shpesh, si ju më tërgua dhe pak më parë që djali juaj nuk ishte i regullt me telefonatat, a i nuk ju merte shpesh, si një iri që edhe harron të mari prindri dhe unë kuptoj që jeni ju ata që vuan një sot. A i ndo shta mund tjetë shëndoshe mirë, mund të vazhdoj jetën e ti dhe fatkesisht si bje në mëndje të mari nënën dhe babaj në telefon. Ndodhë edhe kështu. Që du të qetësojni, rëndësishmë është që a i ti jetë shëndoshe mirë, mos t'i ke ndodhë diçka e keqe, pasaj të tjera të regulohen në familje, besoj. Është përlotur, babaj. E ka djali i mungon, është djali i vetëm në familjen tuaj. E keni dritën e syve, besoj. Mirë, do bojni të fortë. Ne do mbetemi bashkë në kontakt, unë ju premtoj që çdo informacion që do vi, do verifikohet në kohë reale. Pas kujtave do flasim për dërguar një kërkesë pranë Ministrisë së Jashtme, e cila do lidhet me ambasadën tonë në shtetin Gjerman për të bërë një verifikim. Është e rëndësishme që t'i nisim kështu. Kërkimet tona dhe gjatë rrugës do jemi në kontakt të vazhdueshëm për çdo gjë që do arrim të zbulojmë. Ju falenderoj. Faleminderit dhe të falenderoj nga zemra. Dhe ka ardhur momenti i dashur miq të ndjekim këshillat e biznesit. Ne do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, do të flasim për një histori që vjen nga Gjirokastra, një 63 vjeçare, e cila është identifikuar, kërkon familjen, shumë kërkime kemi bërë vetëm pas pak bashkë. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e fundit dashur miq, do të flasim për një histori që vjen nga qyteti Gjirokastrës, vetëm përpara pak ditëve. Një qytetar nga Gjirokastra na solli një foto të një zonje e cila tashmë është identifikuar, kemi emrin, biemrin e saj, moshën e saj, por ajo prej disa muajve ende rrugëve të këtij qyteti, bën jetën e një ndacake dhe nuk dihet familja e saj. Bëhet fjalë për Farosete Mesitin dashur miq, ajo është vetëm 63 vjeç dhe është nga fshati Dombrenj i Lushnjës. Është nëna e tre fëmijëve, kështu dyshohet, por nuk dihet kjo e vërtet. Ne ndjekemi material që ka përgatitur pikërisht kolegja jon Gjida Durishti, e cila në bashkëpunim me dëshmitarin dhe qytetarin më saktë nga Gjirokastra që na ka ndihmuar, që na ka sjell video dhe një intervistë të plot të kësaj zonje. Do ta dëgjojmë me vëmendje dhe rikthehemi në studio. Një rast urgjent u denoncua pak ditë më parë në emisionin Pa Gjurmë nga një qytetar i Gjirokastrës, ku bëhej fjalë për një të moshuar e cila ende i rrugëve të këtij qyteti dhe kishte probleme të shëndetit mendor. Qytetari na vuri në dispozicion kartën e identitetit të zonjës, ku në bazë të të dhënave, menjëherë gjatë transmetimit live bëm thirrje për gjetjen e familjarëve të saj. Identiteti i të moshuarës 63 vjeçare është Ferasete Dervishi, nga fshati Dobrenj i Lushnjës, e cila bën jetën e një ndacakeje. Unë i bëj thirrje edhe zonës Dobrenjës, vendit ku ka lindur zonja, kush e nje, të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurmë për të na dhënë adresat të familjarëve me shpresën që ne të gjejmë familjen e saj. Personi i cili solli këtë denoncim vuri në dispozicion edhe disa foto dhe video ku duket qartë imazhi Ferasetes. Ajo tregon disa detaje nga e kaluara e saj, por nuk dihen se sa të vërteta janë për shkak edhe të gjendjes së saj psikologjike. Çfarë mendje ke vajzën? Larisa. Sa vjet ke pa dallon atë? 5 vjet. Të ka marr malli. Çfarë pret? Si quhet, si quhet? Lina Karajani. Sa vjet? 24. 24 do të jetë sot. Sa vjet ke që arsye në Shqipëri? Se 4 vjet më sullon 2 herë. E po ku ke qëndruar tërë këto vite domun? Tiranë, Lushnja, Elbasan. Për rast dokumentat. Se nga greke më nxuar në shqiptare. Po. 5 muaj kam këtu në Gjirokastër. 5 muaj di që ti 5 muaj kam parë. Po sa herë ke qenë martuar? 2 herë. Me burrin e fundit ke vajzën? Po kam vajzën. Me martesën e parë nuk kam fëmijë. S'ke fëmijë. Vëllezër, motër, a kështu të tjerë nuk ke, ke? Në që vëndje i s'pra pari? Dobrenj. Kisha marrë një shtilë me burin e parë. Ku e kishe? Në Lushnjë. Sa vite ke që jeton në Greqi? Kam 50 vjetë e martuar. Në kam ikur asë 10 vjeqë në Greqi. A, asë 10 vjeqë? 50 vjetë jam e martuar. A, jam martuar. Je martuar e vogël, do më thëmë. Po, 20 vjetë me martesin e parë. Ku je martuar në fillim? Martesin e parë? Më vdiq burri. Aty përso e fatkejsi, do më vdiq burri, e dove 20 vjet aty. 20 vjet. Po? Pasta ju martova në Larisa. Në Larisa, po kjo ishte... Kam 30 vjet. Ishte grek kjo, që ju martova në Larisa apo shqiptar? Grek, po. Të dy grek. Po që fëse të shikon vajzë, apo takon dhe akun një vajzë, një vajzën të ashofësh? E një, po? Do të vesh me patjetër në Greqi të vesh të vajza. Qo se vajza jote mund të shikoj ty që ja di që ndodhe shumë, qa mund t'i thuash? Desha t'i them,
të jetë mirë, më presin se do shkoj. Nuk dihen rrethanat se përse kjo e moshuar ka përfunduar në situatë rruge, por gjatë transmetimit mbërritën shumë informacione rreth familjarëve të 63 vjeçares. E dëgjuam intervistën e zonjës që na solli pikërisht qytetari nga Gjirokasta Gazion Gorici. Zonja pikërisht 63 vjeçaria Faroseta Mesiti tregon se është nga fshati Dobrenj i Skraparit, ka qenë dy herë e martuar, nga martesa e parë nuk ka fëmijë, ndërsa nga martesa e dytë ka dy fëmijë dhe tregon se ka një vajzë 24 vjeç sot, thot ajo, dhe jeton në Greqi, ka 5 vite pa e parë dhe quhet Lina. Të pak të në të dhona i e bëzonja, por ende nuk dihen e vërteta, realisht, sepse zonja ka probleme me shëndetin e saj mendora, e ka treguar se prej vitesh ka jetuar vetë në Greqi dhe dëshiron të rikthehet sërisht në shtetin grek te vajza e saj që e theksoj sot është 24 vjeç. Në momentin që ne e prezantuam historin e 63 vjeçares, mbëritën shumë telefonata, informacione, por para se unë ti përcjell këto informacione, do lidhem me qytetarin nga Gjirokastra, Gazion Gorici, i cili me profesion është infermier në këtë qytet. Përshëndetje Gazion. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje me zitën e sotme në emisionin Pa Gjurmë. Të falenderoj si një qytetar i Gjirokastrës, i cili ke ndeshur një zonjë, një 63 vjeçare, ke kuptuar që ajo bën jetën e një endacakes aty, ka probleme me shëndetin mendor dhe menjëherë je lidhur me studion e emisionit Pa Gjurmë për t'i gjetur familjen. Gazion, unë e dëgjova me vëmendje intervistën që ti kishe realizuar me zonjën. Ajo tregoi që ishte martuar dy herë, nga martesa e parë nuk kishte fëmijë, nga martesa e dytë kishte dy fëmijë dhe i kujtohej që kishte një vajzë 24 vjeçare sot që jetonte në shtetin grek. Mos gaboj. Po. Ndërkohë, në momentin që e prezantuam të histori, unë i kam bërë thirrje pikërisht fshatit Dobrenj, sepse ne pas kemi dy fshatra në Shqipëri me këtë emër. Dobrenj i Skraparit dhe Dobrenj i Lushnjës. Po? Zonja ka treguar se jam nga fshati Dobrenj i Skraparit. Po? Por nuk është nga Skrapari. Nga verifikimet që ne kemi bërë, ajo është nga fshati Dobrenj i qytetit të Lushnjës. Dhe ne kemi arritur të gjejmë një certifikat. Edhe njëherë se nuk të dëgjova, Gazion? E përmend edhe Lushnjën që ka banuar, ka jetuar aty. Pra, ka përmendur dhe qytetin e Lushnjës, por fatkeqësisht për shkak të problemeve të shëndetit mendor, ajo i ngatëron ato që thot. Ndoshta mund të jetë martuar nga në Skrapar dhe vend lindjen e ka në Dobrenj, nuk di ta them, por ne kemi certifikatën në wall, ju lutem regjia që ta lexoj dhe unë certifikatën. Kemi arritur të zbulojmë një certifikat familjare të zonjës, e cila rezulton e martuar me shtetasin Gani Mesiti, i datë lindjes 1951, nga një fshat i Gramshit. Ndërsa, zonja Farosete Mesiti, e datë lindjes 1959, është nga fshati Dobrenj i Lushnjës. Ajo ka sjell në jetë tre fëmijë, Antoneta Mesiti, që e ka nga martesa me Ganion, sa atës i kemi Ganion, e cila ka lindur në 1980-ën dhe ka lindur në Gramsh, pra ka jetuar në Gramsh me familjen e saj Farosete. Ka sjell në jetë Alketa Dervishin dhe këtë nuk e dim, sepse atësia nuk është Ganiu, por është bosh. Dhe kjo vajzë mund të ketë ardhur në jetë nga martesa e parë, sepse është më e madhe në moshë dhe ka lindur në vitin 1978-ën dhe ka lindur në Durrës, në një zonë të Durrësit. Që do të thotë, zonja martesën e parë mund ta ketë patur në një fshat të Durrësit dhe ka sjellë në jetë vetëm një vajzë me emrin Alketa Dervishi. Ndërsa nga martesa e dytë që ka qenë me Gani Mesitin, ajo ka sjellë vajzën Antoneta Mesiti, si dhe Ferdinand Mesitin, djalin, i cili ka lindur në 1981, po në fshatin në Gramsh ku ka jetuar familja. Dhe kjo zonjë rezulton e martuar ende me Gani Mesitin, por nuk dije, sepse fëmijet janë të rritur në moshë, si vajza e madhe që nuk dihet atësia dhe ne dyshojmë që mund ta ketë nga martesa e parë, si dhe dy fëmijet nga martesa e dytë që e kemi të sigurt dhe atësi kemi zotin Gani Mesiti, nuk dije se ku ndodhen dhe çfarë mund të ketë ndodhur
pikërisht me këtë 63 vjeçare e cila është braktisur nga familjarët. Ndoshta edhe ata mund ta kenë denoncuar të humbur, në të njëjtën kohë mund të jenë edhe ata në kërkim. Po? Unë doja shumë Gazion që ditën e sotme këtë lidhje që po bëjmë bashkë të kishim dhe zonjën afër, por të kuptoj shumë mirë, për shkak se orari të punës ti momentalisht ndodhesh në spital. Janë kushtet e papavorshme, janë kushtet e papavorshme për shkak të motit të keq dhe ndoshta ajo është treguar diku ndonjë rrëz, kupton, dhe nuk mund ta gjesh dot. Por unë dua të t'jap lajmin ty, dhe ty do t'a përcjell, sepse ti e ke denoncuar dhe pse nuk e lidhje gjaku me këtë zonjë. Ne kemi arritur t'i gjejmë vajzën. Fatmirësisht, në momenti që ne kemi trajtuar historinë, vajza e saj, Antoneta Messiti, me njëherë na ka telefonuar. Ajo nuk jeton në shtetin grek. Ashtu si që pretendon 63 vjeçaria se vajzën e ka në Greqi, por jeton në Itali dhe kemi zbuluar një tjetër histori të dhimshme të kësaj vajze me nënën e saj. Historia e 63 vjeçares është një histori shumë e dhimshme. Unë vajzën e saj e ka në këto momente në një lidhje, edhe pse i premtova që mes ditën e sotme do të lidh me nënën, por fatkesisht nuk e kemi. Nënën, e përshëndes me njëherë Antoneta Messitin. Antoneta, përshëndetje nga Tirana. Mi mbrëma, përshëndetje, edhe se më falni se nuk flas shumë shqipë. Antoneta, na ke ndjekur dhe ke zbuluar në përmjet e emisionit Pa Gjurmë që zonja që ne kemi nxjerrë, që endet rrugëve të Gjirokastrës, është nëna juaj. E po? A keni tërguar një histori vërtet të dhimshme dhe ne jemi prekur shumë, Antoneta. Sepse fatkeqësisht ju nuk e njini nënën tuaj. Dini emrin, biemrin e saj, dini historinë e saj, por ju nuk e njini. Jo, unë nuk e një, që nuk kuptoj asë një gjese, unë nuk jam shqiptare të ashti, sepse kam arruar në lingon time. Jo, e nuk ka një traducion në italian që dhe më foli me mu. Kom si ajo të mbetet ende shqiptare. E kuptoj, e ke shumë të vështirë të flasës shqip, çfarë moshe je larguar nga Shqipëria drejt Italisë? Nuk e kuptova, më falë. Sa vjetë shke qënë kur je larguar nga Shqipëria? Jo, isha e vogël, kisha 10 vjeqe. Çfarë ka ndodhur me ty dhe me nënën tënde? Qa ka dolë? Po, si e ndarë ti me nënën tënde? Po nuk e di, unë kam qenë në shpinë e fëmisë, më kanë hedhur nga kur isha e vogël. Nuk e di unë historinë time. Historinë time e di vetëm babi ime edhe vllai ime, sepse ato më kanë thënë mujtë historinë time. Unë kur kam qenë në shpinë e fëmisë, më kanë marrë një qunë e më ka portu këtu në Itali e kam bërë një vitë jo të shumë të mirë. Antoneta, nuk duha ta hap lagët e vjetra. A keti kontakte sot me vllajin tënd në Shqipëri? Unë e kam vllajin tim në kontakte, i flasë shpejt vllajin time. A i ke tërguar për nënën? A është interesuar a i të gjej nënën e ti? Pasi ju jeni interesuar? Jo, nuk është interesuar, sepse edhe atë vllajin time e kanë hedhur, mami e ka hedhur, e ja ka lënë babit, Agani Messiti. Sepse aji buri që në ka marrë mu me Ferdinandon, nuk është babi ime me të vërtet. Sepse babi ime ka martu mamin time kur ishte në, si thuet, ishte në gravidans, ishte me një cintë, nuk di si thuet. E qartë, Antoneta, a keni ju informacion që ke dhe një motor tjetër më të madhe? Nuk e kuptova, më falë. E di ti që ke dhe një motor tjetër, përveç vllajt ke dhe një motor tjetër? Ma kanë thënë do një gjë, ma unë nuk e kam kuptuar asë njëherë këtë historinë time. Ma ka thënë vllaj që kemi edhe një motor tjetër, po nuk quhet si e keni thënë ju emrin asaj gocës që është në Greqi. Motra ime quhet Alketa. Është e vërtetë, Alketa Dervishi. Por nëna juaj fatkesish ka probleme me shëndetin mendor dhe emrat i ngatëron. Ajo tha që vajza më quhet Lindita. E dashur Antoneta, unë të premtoj që shumë shpejt me Gazionin do bëjmë të pamundrën
që të bëjmë takimin mes vllajtën dhe nënën. Ndoshta ajo ju ka braktisur në shtëpi jetimore që kur ju keni ardhur në jetë. Ma vjen mirë që ju keni kontakte me njëri tjetrin sot. Unë uroj dhe shpresoj të gjeni edhe motrën tjetër. Të lidhni kontaktet, por nëna juaj nuk i di kushtet në të cilat ajo ka qenë dhe ka vendosur të largohet nga bashkëshorti dhe fëmijët i dorëzojnë në jetimore. Por sot dua të them që nëna juaj ka probleme të rënda me shëndetin mendor dhe ende të rrugëve të qytetit të Gjirokastrës. Po çfarë është kjo qyteti Gjirokastrës? Unë nuk e kuptoj, unë nuk kuptova asë dhe një gjë që ti the. Ti ku jeton në Itali? Jetoj i këtu në Salerno. Atëherë nëna juaj jeton në një qytet në Shqipëri që quhet Gjirokastër. Por do mbetemi në kontakt, okay. Do mbetemi në kontakt, unë të falenderoj që ti me njerë sa pe në kanalin YouTube e emisionin ton, me njerë në amore dhe u lidhe dhe të thej që ajo është nëna ime. Antoneta, do mbetemi në kontakt, do bëjmë të pamundrën për të bashkuar familjen tuaj. Të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Gazion, të falenderoj. Gazion, se po shkoj drejt fundi dhe më duhet të mbyll programin, besoj që arritë të kuptoje jetën e kësaj zonje, një jetë të e të vështirë, ne po mundohemi të kërkojmë dhe të zbulojmë se çfarë ka ndodhur me fatin e saj, në bashkëpunim me ty në ditën e vijim, do bëjmë të pamundrën që misionin tonë ta çojmë deri në fund për ta bashkuar këtë familje. Të përshëndes Gazion dhe ty nga Tirana. Pa tjetër. Të falenderoj. Mirë të dashur miq, do doja të rija më gjatë në këtë transmetim live për të folur për këtë histori, por kemi ardhur në fund për mesditën e sotme, por ju premtoj që ditën e vijim ne do risjellim në fokus historinë e 63 vjeçares. Kemi ardhur në fund, bashkë takohemi nesër, mos harroni pa gjurmë vjen live çdo ditë nga Hana në të premte ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë mirupafshim.